Sot do i gatuaj djalit tim të vogël, vetëm 11 muajsh, që si ka mbushur akoma, një ëmbëlsirë shumë të thjeshtë në shtëpi. Ajo që më duhet është një banane, kokos dhe pak fare kanellë. Si fillim do të shtyp bananen. Tani banania duket kështu dhe do t'i hedh pak kokos. I shtova prap kokos, sepse kjo duhet të marrë një mas pak të fort, të mos jetë shumë, opa, dhe ka e këtu që po bën rëmuj. E vazhdo me të rëzojmë. Pasi kemi arritur në të trajtën kështu, që të jenë pak të forta, tani do t'i bëj të rumbullakta. Okej, këtu është biskota që farshojnë të ëmbëlsirat e kajt. E harxova të gjithë kokosin, përdora diku te 100 gram, se kam përdorur edhe herë tjetër këtë, dhe një banane. Dhe do ta pus në furrë në 190 gradë.